Më përgatit, ha? Vullati. Po që në banje, po dhe. Në banje. Mirë, lexo Dian. Se préparer dans la salle de bain. A me lexu krejtën? Ja, deri këtu. Edhe këtë. Se lave les visages, les cheveux, les mains. Çka po thot? Le visage, çka është? Foda, po. Me la ftyrën, a? Ftyra. Ftyra. Ftyrën. Ka sikur ajo më shkëmu të lavë sport. Me la filok edhe le manë që ke nuk përdi. Le ma durt. A durt, okay. Mirë, dënë tjetërën. Dytën, a? Prendre une douche dans la douche, une bain dans la baignoire. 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 Qa po thot këtë? Në ase të shkabin që i thëjmë na aten, ose në banjë, që kja i bjen bajon, banjoa, a i bjen kje farkoda qysh? Baignoire. Do të të koda. Vani kulot. Vosk. Po, kod, a? Po. Gzim? Se brosser, se laver les dents, Les dents. Les dents, se coiffer les cheveux. Brosser, Mi lavëm po. Ose mush mi thonë je me brosse les dents, ose mi thonë laver les dents. Njëjtë, cëllën dush. Coiffer është mi prej flak. Je me coiffe, frëndisht. Mi prej flak. Do të thotë je me coiffe. Zema i ka prejti. E dënë? Jo, alo. C'est maquiller. Pour les femmes, c'est raser pour les hommes. Gratë për thëtë lyen. Burat, që është raser? Gratë lyen, murrua. Ruan. Mirë, pra dans la chambre, s'habiller, mettre des vêtements në dhomë, vishemi, i vëjmë robat, se déshabiller, zhvishem, enlever les vêtements, pra mi largu me hekteshët, le soir. Se changer është mundru, se chausser më madh. Mettre des chaussures ou bien des chaussons. Chaussons janë pantufle ose papuqe. Shënon kështu. Chausson, pe kësa janë. Papuqe të shtëpisë, okay? Qysh të la pro? Je me chausse en mathëm, okay? Ty të chausse, il se chausse. Kjo fole vetvetore, sikur fole tjera. Chausse. Ouais. Je me brosse les dents. I la i dhëmbët, ha? Ku bro, se ma ke u presën që. Spesheni këtu që përshruja? Yes, predis. Në këshen liber. Edhe unë e lepshan liber, edhe. Që non djatë është. Po. Që do të shtru. Që je me bës le dents i bjen me lo dhëm e brush, ha? Shumë mirë. Se la brosse është brusha, këtu në këtë rast bëhet folje. Brosse à dents do të thotë
është qetë lava. Fakaj dhëmbë. Brosse à dents. Po, Mirë. Chaussette à momot, ha? po. Po dhe kjo një sikur këtu këpuca. Pa, vetëm bëhet folje. Kemi, kush do të lakë këtu? Leëm. A për kësy, E doni. a për kësy, e gëzim a pëshan. Pra une douche, un bain ose baignoire, maquillé, se coiffer. Manicure. Mirë, dëgjëm që kjo coiffe është me rregullu flokët, do të thonë se me kreq, si thënë, na. Me kere. Se raser, morru, se brosser les dents, me la dhabt. OK? Po. Manger le petit déjeuner, pra me hangër, prendre, boire un café ou bien un thé. Attention, qu'est-ce qu'on mange à midi? Où est-ce que tu déjeunes? Pra ku drekon. Sortir, pra dalja. Prendre le métro, le bus, taxi, hein, ce sont des moyens de transport. Au bureau, à l'école, travailler, étudier, avoir un rendez-vous, takem, aller sortir au restaurant, théâtre, dans un café, discothèque. Vous comprenez tout ça déjà? Abi kuptoni të gjitha. Po. Po. Mirë. Vazhdojmë këtë les travaux domestiques ose punë në familje. Unë e bërë këti punë familjare. Që kjo domestik, do më thonë publika familjare. Është edhe anglisht. Domestic do të thotë punë të shtëpisë, punë familjare, okay? Faire des courses, mon bon pazar, dans les magasins, aller au marché, tu vois? Trego. Ose pazar. Trego, pazar. Oui. Un peu cher que le marché. Po. Mais kemi la cuisine, préparer le repas, me përgadit ushqimin. Le dîner, faire la cuisine. Faire la cuisine është më gatu, nëse përkeni në gjuhën shqipe. Po dhe bëj gatim. Që shvimi? Kur e pyet dikon a ditë më gatu, do të më thonë est-ce que tu sais faire la cuisine. Mettre la table është me shtru tavolinën. A i thuni me shtru? Po. Ose préparer la table. Do të thotë në klapa kemi shpjegimin e kësaj, thotë préparer la table pour le repas, me përgatitur tavolinën për ushqim. Mettre les assiettes, me qit pjatat. Mettre les verres, me qit gotat. Les couverts. Désolé, janë lugë pirunat këto. Vilusha, si dhe në. Në të mësme. Do të thotë vjen palloma, luga, thika, piruni. Shuthiren couvert, frëngjisht. Servir le repas, me shërby. Pra thot apporter les plats sur la table. Me sjell do të thotë pjatat në tavolinë. OK? Apporter les plats dans la table. Bien sur la table. Do të thotë mi pru enët, les plats enë. Mi pru këthy enë. Débarrasser la table. Débarrasser është me qu tavolinën. Po që thema me qu tavolinën. Me hi. Stofën, kur thot. Enlever les assiettes, mi largu pjatat, les couverts, pra të që janë, që që thuni shqip, kur të janë trijat një vend, les couverts. Që shtërit një vend? A kemi fjallën për les couverts, në gjënë shqipe. Po që shpibjen prof, sa? Ta këm, a be kuptani fjallën couvert. Couvert është paloma, në palom thika, piruni luga. Kështu komplet thirën couvert.
Ja, was kemsh na I kem kështu? Ke ndomas. Për shembull Ke ndomë. në restorant kur ti pron dikush këtu, ti pron bashk si një pako, a kupton? Po dhe, po. Po. Pra, si thojnë kur qysh prost, por që ta do të me olumtu me vetë Alpinin. Për këtë arsye në frëngjisht pra kemi le couvert, okay? Po. Në qoftë se shkoni për shembull në një restorant më hongër ushqim, si ja ka pru ato, I thua, garçon, apportez bien les couverts. Proni Servis, më do këtë servisi qëtyne këtë servis. turqisht I thojnë takëm. Ja, servis më ashtë të më thonë, servisi qëtyne të senë. Ja, servisi thonë ma shumë për e. Ne Pare duhet. dhe kështë. Mirë, e rëndësishme për kuptone. Po, Faire. vëllai. E si ke esuje prof që për I bjen? Essuyer do të thotë është me fshi. Me fi. Është. Mirë, kemi të faire. Faire essuyer la vaisselle. Laver me la ose me fshi la vaisselle është kjo e kronit këtu. And, është e qartë? Po, su dhe verë. Po, Su dhe verë. ku do mi la and, thu faire la vaisselle. Dans la machine à laver la vaisselle. Pra në makinën e andëve. Laver la vaisselle është mi la and, ok? Ranger është mi rregullu, ok? Të prof? Ranger la vaisselle, mi rregullu and. Andekon. Lavanderie, le linge. A dini çka është le linge? Le linge. Lavatriqja? Lavanderia, lavanderia. Larja e teshave. Mashina tesha. Faire la lessive, frëngjisht është mi la teshat, rrobat. Pra faire la lessive është me bë lavanderin ose me la rrobat, okay? Vetëm pak tegu këtë. Pastaj kemi laver le linge, pra mi la rrobat à la main, me dorë ose à la machine, Mettre le linge à sécher. Me qit miter. Sécher është sikur miter, a? Mito. Frëngjisht séchoir është terres I flokëve, nështë ta keni mirë, shënohet séchoir, kështu. Fin. Pra éteindre le linge është me nal, éteindre është me nal lavatriçën, okay? Repasser, kjo është me e kuros. Un fer à repasser është pegulla. Pra hekuri e kurosis, I thënë frëngjisht pegull. Kjo këto. Repasser, ja? Repasser është me e kuros, si folja. Ndërsa fer à repasser është pegulla, okay? Ranger, çka ke ranger? C'est quoi ranger? Veç pa. Ranger. Që ku ja shkrua këtu ma ja rregulluar këtu. Ranger mi e rregullu. Po. Me rregullu. Mi rregullu teshat, lavanderin në një dollap ose në një dollap kështu që hapet dhe mbyllet ose arman. Faire le ménage është mu pastru. Okay, pastroj. Profesor, po ti vonë. Po më dëgjoni? Po më dëgjoni? Po. Mirë, faire le ménage është mu pastru. Okay? Nettoyer une pièce.
Pra me fshi një hapësirë, okay? Faire la poussière është me fshi plunin. Pra poussière, unë me shënu këtë pluri. Enlever la poussière. Pra është e barabartë me largu plunin, okay? Enlever është me largu. Poussière pluhur, ha? Poussière, Poussière pluni, ha? poussière, pluhuri. Sur les étagères, pra me largu plunin. Mbi dritare, a nër dritare edhe nër mobilja. Po. Mi këtu djenë rafta, mbi rafta. A rafta. Nettoyer ou bien faire les vitres. Mi pastru gjomat. Les vitres janë gjomat. Les carreaux des fenêtres. Pra gjomat e dritareve. Po. Ose katrorët e dritareve. Carreaux des fenêtres. Nettoyer la baignoire. Netoj. Me pastru kodën, lavabon, Me pastru kodën. kodën, tushin, lavabona. Le lavabo është lavaboja e veçantë. Kjo është baignoire, është koda. Par terre. Kodën, me pastru kodën, lavabon. Kjo është e bëdheta, po? Le sol, dyshemeja. Le sol dysh. Laver par terre është mu la do të tokën. Terre, tokë. Le sol, dyshemeja. Balayer është mu fshi me fshis. Balayer është si folje. Passer le balai është mira me fshis. Jo me aspirator, po me fshis dorës. Balai i thojnë fshis. Frëngjisht. Passer un coup de balai, pra mi jap një ran fshis. Si pse na mësove prof që to se tash mi kallëzu grus na lën dorë të sen. Passer l'aspirateur është mira me fshis elektrike. Me fshis shtëpi për shembull. Në frëngjisht nuk themi veç një folje fshije shtëpinë për shembull. Po, s'il te plaît, est-ce que tu pourras passer l'aspirateur? Est-ce que tu pourras nettoyer, faire la poussière, faire les vitres, faire le lit, hein? Nettoyer la baignoire. Këto do të thotë janë përdoren shumica me faire. Po. Mirë. Bëja, bëja. Kemi këtu passer la soirée à la maison, me kalu mbrëmjen në shtëpi, se reposer edhe détendre. Çfarë është détendre e kemi mësuar në libër të parë. E pushu. Çfarë është détendre? Më relaksua kemi thënë. Qu'est-ce que tu fais pour te détendre? Relax. Po. Pra, lire un roman, un magazine, me lexu një revistë. Një gazetë. Ouais. Me Regarder la ndëgju télé. muzikë. Bavarder është më bollaf. Parler. Ouais. Vetëm bavarder është më bollaf shumë, më lomotit. Lomotit. Bavar, në frëngjisht, bavar është njëri që fol shumë, që thënë lomotic. Lapazan. Lapazan. Lafazan. Që shpedin e doni, ha, që lafazone që Ata thonë ty të kohëla djallë ku pësë di. që ka jetë. Ah, il est bavard. Attends, touche là. Bavard, ça. Fal, bavard, comme ça. Un bavard. C'est beau, c'est amara la faza. Bavarder, proche më lëmëti. Se coucher është më flajt. Mushtra, kemi thonë metro li. Më vendos. S'endormir, që vjen prof si kje? S'endormir e dënë më flajt. Dormi. E dërmi? Po e kanë thujat një të ndrëllë. Flaj. Po. E kjo s'endormir, pipe kanë gjumë atë fel, ha?
Jo, kjo është bie në gjumë. Është e qartë. Kur i ra në gjumë, Ha? kjo është bie në gjumë, Po. ndërsa kjo është flaj. Ka dallim, a? Po. Pra sans dormir, mundi me përkthy Edhe kontekst. bie në gjumë, ndërsa dormir është je dors, po flaj. I ra në gjumë, ta zin kur gjë. Ah. Mira, keni kuptu këto krejt që tha? Do të më mësu këto aktivitete se keni të bëni, është fjalor shumë i mirë për juve, sepse ju ndihmon do të thotë mi përdor në mënyrë të saktë, okay? Tash ma se veç po rina në shpe. Qa më maf, më datë, më vesh, më pastrua, mi la end. Këto mi ditë edhe frëngjisht. Gëzim, të zhyjnë në më shumë. Mirë, tash kemi Të zhyjnë edhe më shumë të thënë. relever dans les dialogues tous les verbes des actions quotidiennes. Nxerrni në dialog të gjitha foljet që përdoren për ditë, në mënyrë të përditshme. Quel est l'emploi du temps de Monsieur Lebrun? Plusieurs actions sont possibles. Parfois possibles. Cila është përdorimi i kohës së zotëri Lebrun? Shumë aksione mund të jenë pra të mundshme. Mira 10 minuta në ndalet. Vazhdoni tash këtu foljet që i keni, i qitni këtu poshtë. A me shumë ketë il. Qysh. Qysho këtu? Il din, il se vajan. Po e qysh ku me dit na, Po tregon se për shembull sa ti ora, ti më para quhesha ndark për shembull, do të thotë kemi të nda me gjërat. a kjo për neve është dhe më thonë. Ja. Për këtë. Jo, na këma me ranis qysh na mërmenja. Qysh i kupton iranist? Për shembull në fillim po thot réveil zgjohet. Kur zgjohet çka bën? A hyp I a ndonë hyp sy. a hyp në Mëngjes, metro me një herë apo mirë. E shkën banje. Punoni këtu tani kur i gjojmë bashkë. Do të Po. thotë keni një 5-6 minuta mi punua.